Përshëndetje, uroj të jeni mirë. Vazhdoj me punën intensive dhe të palodhur në kohën dhe momentin më të rëndësishëm të bletës. Kur vjen puna tek bleta, unë besoj të kjo shpreje. Bleta do ndërhyrjen kur duhet dhe kur e dua jo, jo kur duam ne. Të gjithon mos i vendos në fakt kurizat rejansore, por unë i vendos dhe bletët i ndërtojnë. Sigurisht, i ndërtojnë vetëm bletët e forta. Mjalti po merë form, kornizat po rëndohen dhe aroma e mjaltit po ndihet gjithmonë më shumë. Edhe kornizat e reja me mjalt. Duke qenë se ka vendosur diafragmën në katën e dytë, mund të ketë edhe në ndonjë kornizë mund të ketë pasur ndonjë pjellë të hapur, kështu që i kontrolloj për çibuk dhe i prish. Pasi sigurohem që s'ka asnjë çibuk të ndërtuar në katën e dytë. Kontrolloj katën e parë. Kornizat një nga një. Kjo është një kornizë e re, të cilën mbretëresha e ka pjellë. Dhe gjithmonë pjesa sipër me kornizës me mjalt. Kjo koshere ka kurthin e polenit. Kështu që hojet nuk dhe jenë të gjitha të zënë me polen, dhe mbretëresha do ketë vend për të pjellë. Gjashtë ditë më parë në këtë koshere ka vendosur një kornizë bllosh, që do të shikoni pak më vonë, pa flet dylli, vetëm me një startues, që bletët të ndërtojnë në hyje maskullore, dhe sa po të vullosen, t'i heqim nga kushirja për të ullur sa do pak numrin e varroas. Pse dhe si e vendos këtë kornizë boshe? Kornizën boshe vendos në qendër të pjelljeve. Në fakt më përpara unë i pria nga një trëkandësh kornizave me pjellje, dhe bletën ndërtonin hyje maskullore dhe këte tërkëndshin sa po vullose i pjellja maskullore hiqja. Por në fakt kjo kërkon shumë punë dhe të jesh shumë i rregullt me kontrollet e bletëve. Në këtë mënyrë, kështu me një kornizë të plotë me hyje maskullore është më e thjeshtë dhe më e lehtë për të punuar. Pas 2 javësh, nëse mbretëresha e ka pjellë dhe bletët e kanë vullosur, e heqim ka koshirja së bashku me një dyzin varroa. Për të gjithë ata që nuk e din, varroa preferon të shtohet në hojet maskullore, duke qenë se janë hojet më të mëdha, kanë më shumë hapësirë dhe më shumë ushqim. Ja koniza, të cilën po ju flisja, që unë i kam vendosur startues dhe bletët e kanë ndërthuar pothuajse gjysmën. Dhe kam vendosur pak mjalt. Mbretëresha nuk ka pjell, por jam i sigur që do t'a pjelli shumë shpejt. Në kornizën e fundit pas diçka të dyshimt, në pjellit sepse ishin disi të shpërndare dhe hujet e pavullosur ishin bosh.
Jisë si do të shikoj në vazhdim. Ju faleminderit për vëmendjen, shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video. Mos harroni të bëni like dhe koment për çdo gjë. Ju lutem të bëni subscribe për më shumë videot e tjera. Miropafshim në videon e radhës.